Adhuruës të basketbolit në platformën më atraktive dhe më të pasur sportive në vendin tonë Artmoshën dhe natyrisht të djelave nga ora 17 në televizionin numër 1 në Kosovë, Klan Kosova, jemi me pami në palestrën Karagash dhe klasikën e basketbolit kosovar Peja Trepqa. Nuk po e them më derbi, sepse më nuk po dihet se çka është derbi e çka jo në Superligën e Kosovës, sepse punët janë bërë lëmsh total. Më nuk po dihet se kush kë po e mund, dhe si po e kom zakon me e thonë, aktualisht po dihet vetëm një gjë dhe ajo është se nuk po dihet asgjë. Mbrëm vllaznimi cili po lufton për mbijetesën poshtë i Golden Eagle Yllin, skuadrën e cila ka bërë transferime bombastike dhe konsiderohet si një nga kandidatët më serios për titull kampioni, ndërsa skuadra tjetër që po lufton për t'ju shmang play-outit dhe kërkon një vend në play-off Bashkimi, unë poshtë vetëm pas dy vazhdime, atë në një ndeshje te dramatike në Ravec, po ashtu nga skuadra që po lufton për t'u futur direkt në gjysmë finale të play-offit dhe për t'ju shmangur rrethi çerek final. Moti për mos me thonë kur deri tash në elitën e basketbolit të pas luftës nuk ka ndodhë që të kemi këso kampionati ku skuadrat më të trofeshme gjitha kove luftojnë direkt për mbijetesë. Dhe këtu e kam fjalën për Sigar Prishtinën që aktualisht ka rënë në vendin e fundit në tabelë dhe po rrezikon largimin nga elita për herë të parë në histori të ekzistimit të klubit. Ju kujtojmë se kjo vitin e kaluar i ndodhi Trepqës që luajti në play-out, e cila si vjet për kundër reformave të mëdha dhe pa dyshim këndeljes së madhe në kryesi, por edhe me loj, me gjithat po lufton direkt për mbijetes me rivalin e përhershëm Prishtinën. Kjo, kur në historitë basketbolit Kosovar nuk ka ndohë. Skuadra e 4-shës së madhe e basketbolit ton ka ndryshu pozitën e tabel dhe nga maja ka rëshqit thellë në fund, ku nga këto 4 skuadra dikur më të mirat në Superligë, vetëm Peja është më stabile në mes dhe ka garantu pozitën e 4 dhe startin stabil në çerek finale. Bashkimi i 5 me 37 pik dhe një ndeshje më shumë se Trepqa e 6 me 35 pik dhe Prishtina e fundit me 34 punët i kanë pick, sepse vllaznimi i rilindur në pranver po vazhdo në befasoj me luftë të madhe për mbjetes duke reziku njërën nga 3 skuadrët e 4-shës së madhe në ratë të parë skuadrën më trofeshme gjitha kove Sigar Prishtinën, e cila tash është e fundit, pastaj po e rizikon edhe Trepqën dhe Bashkimit duke pretendu jo vetëm mbetjen në Superligë, por edhe futjen në play-off. Nga ana tjetër, shumë komfore është triada e re dominuese, tresha e re dominuese elitës e basketbolit kosovar, Raveci, Ponte dhe Ylli, që janë duke e thënë fjallën kryesore në Superligë. Prandaj, kjo ndeshje ndërmjet 5 dhe Trepqës sonte është ndeshje shumë e rëndësishme për Mitrovicasit për t'ju shmang situatës së pakëndshme dhe vazhdimit të luftës për mbijetesë. Me ju sonte, gjatë këtyre 40 minutave të arshëm të kësaj ndeshje 8 interesante që rikthen atë shijen e derbit të dikurshëm klasik. Ndërmjet 5 dhe Trepqës jam unë asistuesi juaj Agon Fehmiu. Pra, mbrëm, vllaznimin poshtë i Golden Eagle Yllin 65-56, Rahoveci Bashkimin pas dy vazhdimeve me 102-94. Vetëm një send, t'ju rikujtoj se me njerë pas ti dueli, me pamje do të bartëmi në palestrën e sporteve në Prishtinë, ku Sigar Prishtina pret Ponte Prizrenin që synon fitoren dhe këthimin e pozitës së liderit, ndërsa Prishtina fitoren dhe shkëputjen nga fundi i tabeles do tjetë kjo një finish fantastik i kampionatit të Kosovës në basketbol, qfare po e përsëris edhe njerë, kur deri tash nuk kemi par në elitën tonë. Mund t'ju them se asë në rajon, aktualisht nuk ka situatë të tilë e cila është bërë lukë, si po i themi pra me fjallorin popullor. Nuk po flasë pra këtu për kualitetin e lojës e basketbolit se vjetë, do të të saj përket dramës dhe intensitetit të lojës, sepse kjo kualiteti i ligës nuk i afrohet ati që kemi pasur gjatë periudës e artë të basketbolit tonë në edicionet prej 2002 dhe në 2008, mirë po gjëse si është më interesanti, më dramatiku dhe më i paparashikueshmi në histori të basketbolit tonë, se qka do të ndodhë, do të shohim, sepse kam betur vetëm edhe këto dy ndeshje sonte, pra e para Peja Trepqa, më pas Sigal Prishtina Ponte Prizreni, dhe më pas i kemi edhe dy vikende të nxehta pas cilave do të mësojmë se kush do të bie nga liga, kush do të luajë në play-out dhe cila do të jenë skuadrat që do të kualifikojnë në play-off. Ju rikujtoj se javën tjetër Prishtina udhëton tek Vllaznimi në ndeshjen direkte për mbijetesë, kurse Bashkimi ndeshet me Pontën dhe Trepqa e pret Rahovecin. Në xhiron e fundit Sigal Prishtina e pret Bashkimin në ndeshje që gjithashtu mund të jetë vendimtare.
për mbjetes play-out dhe play-off, kurse Trepça u thon tek Ponte dhe Vllazimi vjen këtu në Karagaç tek Pea. Pra, Luk, çka t'ju them tjetër? Para se të hym në vetë ndeshje, pashë startuese po bën gati, dëshiroj t'ju paralajmëroj se sonte nga ora 22 Sport Show në Klan Kosova do të jetë special me pamje dhe koncept plotësisht të ri, dyshja Maki Bajrami dhe Emanuel Syla sërish janë në aksion me një ambient shumë të bukur dhe me mysafir të veçantë për të analizuar ndeshjen e sotme kualifikuese Kosova-Suedia që fillon ora 20:45 dhe të cilën shikuesit do të kenë mundësi ta shikojnë edhe në platformën Art Motion. Një prej mysafirëve do të jetë ambasadorja Vlora Qitaku, ish ambasadori në Shtetet e Bashkuara dhe Kombet e Bashkuara, tifozë flakë të futbollit kosovar, pastaj trener dhe analist të shumt me një emision fantastik me lidhje direkte do të kemi Jonajetin dhe Andi Shabanin nga stadiumi, ndërsa misionin do ta fillojmë me suksesin e jashtëzakonshëm të Nora Xhakovës, që fitoi edhe një medalje të artë për Kosovën këtë herë në Tbilisi. Ai fitoi 1000 pikë të reja olimpike për çka nga zemra e urojmë. Do të kemi raporte speciale lidhur me këtë sukses. Pastaj do të keni mundësi ta shikoni pra direkt dhe ekskluzivisht vetëm në Art Motion edhe fillimin e Formula 1 dhe Formula 2 ku si vjet është shumë interesant për ne shqiptarët, pasi aty debuton Lirim Zendeli Jon, starti MotoGP-s dhe po ashtu premierën e transmetimeve të basketbollit FIBA 3-1 njëkohësh sport ky që nga si vjet do të debutojë në lojra olimpike dhe i cili transmetohet vetëm dhe ekskluzivisht në Art Motion, ku ndeshja Pea Trepça filloi. Starti i parë për Peanët, të cilë pëlluen me Waltersin, Grabcin, Dardan Berishën, Liz Shoshin dhe AJ Waltonin. Në anën tjetër kemi Smithin, Hajion Hajrizin, Tutsiarakisin dhe Butorcin me numër 20. Edhe njëherë, Dardani atje tenton të deporton pran Valdrinit, Hajiut, e ndarë në mënyrë të palejuar. Tentimi i pari Dardanit është i sakt. 88% është i sakt nga vija gjuajtjeve të lira Dardanin në këtë kampionat, saksisht 87 gjuajtje të lira në këtë edicion, 81-71 dhe 82-72. I pagabueshëm 2 pikë të para nga vija gjuajtjeve të lira dhe përsia fillestare për Niko Qirët, pra Pejën. Valdrini bukur. Stavros atje qendra fantastike i bën blok, Driloni i cili në vjesht luajti për Pejën, është këthyër pas një mungese 7 vjeqare në folen e ti, nga një pozite vështir, gjuan atje Valdrin Hajiu, spati ko më shumë, për në sekundën e fundit, në anën tjetër tentimi Aronit nga pozita e ti, përshofim se sonte, Pea është me kapiten, me trenerin Radovićin e cilë është këtyr pas Covidit, dhe për mrekulli në thelësi, Dardani për Waltersin i cili realizon nuk e shon rastin, për 4-0, miniseri në këto 1 minut e 15 sekundat e para. Butorac, Dino Butorac me vërtet lojtar i mirë dhe kualitativ playmaker, e dini që Koljevici u largua nga ufa, për një qast mbrojtje e mirë atje Waltersit i cili do të lufton me Stavrosin nga një pozite vështir për mrekuli Lanson dhe qëllon Dylan Smith për 4-2. AJ Walton, lojtar shumë i falenderueshëm, Lisi i cili pati atë debutimin fantastik kundër Ponte Prizrenit, të në tim dëgjoni atje trenerin Serhat Shehitin i cili thot posh, shtype në brendi, kërkon mbrojtje atje tani më agresive Gj Walton, ja vjedh topin Valdrini, Stavros e kontrolon topin dhe natyrisht Drilon Hajrizi, vendoset atje Stavros, do të jetë dueli i dy gjigantëve, busqeshin edhe njëri edhe tjetri, dy gjigantët,
210 cm i Stavros dhe 213 cm i Lis Shoshi. Do tjetë kjo një duel interesant sot edhe pse Lisi më tepër po luan në pozitën e Alo Qendrës dhe Alo si pas nevojës. Opa, vendosje e mirë, është faul kjo i Lisit. Fauli Lis Shoshit. Do të kemi ndrim të lojtarve, sigurisht se do të inkuadrohet për herë të pa Lëron Dendi për të luftuar aty me Stavrosin, sepse Walters po e shofim pak më larg dhe nuk po e kryen detyrën ashtu si duhet, po e lën Stavrosin të vjen në thellësi, po detyrohet atje Lis Shoshi. Ufa, për mrekulli, ngulitje në thellësi nga Brandon Waltersi për 6-2. Po na mungojnë këtu grafikat. Koha. Po e përcelim në semafor atje 6:40. Opala, atje butora që shtyën topin tek Drilloni. Për cilin kjo palestër ishte shtëpia e dytë për një periudhë gati 2 vjeçare. Lisi tenton dhe bombardon për 3 pikë. I rikthyer pas gati 2 viteve, Lis Shoshi fantastik. Lisi në atë ndeshjen të cilën e luajti kundër Ponte Prizrenit ishte fenomenal. Nga 3 tentime pati 3 treshe të realizuara dhe nuk po e prish përqindjen perfekte, 100% shi i ti për 3 pik në Superlig për i rikthimit të tim betet. Deri tash 4-4 është për treshe Lis Shoshi në këto dy takime, sonte tentimi i parë dhe drejtet e vendi. 9-2 natyrisht, me njëherë reagon trajneri Serhat Shehiti, pas 3 minuta e 26 sekundave kërkon timeoutin e parë pas seris prej 9-2 dhe treshës Lisit. Aishka po kërkon treneri Radovici, po përle është që pas blokut të kryohot nëse nuk ka kalim të lojtarit, nëse në bloku nuk është i sukseshëm të bëhet ri blokimi, pra bloku i dytë apo i dyfisht në mënyrë që të kryohet hapsir për kalimin e Dardanit apo Aronit për 3 pik. Lëron Dendi futet në lojë në vend të Lis Shoshit, natyrisht dëshiron ta shfrytëzon por edhe ta pushon. Opala, drejt dhe te vendi Dino Butorac, fantastik ishte edhe në shfaqjen e javës kaluar, i realizoi 5 treshe nga 14 tentime, por 5 treshe janë 5 treshe. Ja ky është ai bloku për Dardanin të cilin e kërkoi Radovićit, trajneri i PS. Lufta tjen mes të Brandon Waltersit dhe Stavrosit, qendër super. Wow. Ringi shpill atje, ja humi topin Brandon Waltersit, Stavros, çfarë rollingu i bukur, fantastik, e ndal në mënyrë të palijuar atje Brandon Walters. Do t'jen dy zhuajtje të lira. Realizon herën e parë. Është i sak Stavros Tuciarakis. 60% i sak nga via zhuajtjeve të lira. Sonte 100% i sak i realizon të dyjat. Ra me një miniseri prej 5-0. Trepsha afrohet në 9-7 pas timeoutit të cilin e mori trajneri Shehit. Tentimi Lëron Dendit për 3 pik nga distanca, këtëherë nuk pati sukses. Josi Lisi, opala,
Oh, sa bukur në mbrojtja atje, Laron Dendi. Dhe bukur thjesht mbi butorcin. E ngulit për 11-7. Saksisht 5 minuta loj, deri në fund të çerekut të parë. Loj e niveluar. Bloki Stavrosit, mirë po. Roni vjen për të ndihmuar atje. Dardani, situat 3-2. Për Laron Dendin, shpejt lëviz topi, AJ Walton, bombardon, por nuk qëllon, i fundit me top luajti Dendi, i cili ishte i lënduar në dy takime. Lufton atje kapiteni i Trepçës, Valdrin Haxhiu, bukur atje. Valdrini tentoj të ngrej topin kah fusha, Laron Dendi e preku dhe dëboj në aut. Mbrojtje e mire e Jay Waltonit, u prej gjysëm distancës atje, asistimi bukuri, Drilon Hajrizit për Stavros Tuciarakisin për 11-9. I vetmuar Brandon Walters, Lanson nuk qëllon, por Aron Grapci lufton, Brandon Walters kërkon atje kontakt, kosh faul i Brandon Waltersit, befasot atje Stavros, të shohim. Dërsoni edhe ju vetë. 13-9. I sakte dhe nga vija gjuajtjeve të lira, Brandon Walters. Pes pik të ti. Për pes pik e përsi. Smith, i vetmuar është Valdrin Haxhiu, por Smith nga distanca për 2 pik. Lanson qëllon. Tremblet me 11 është rezultati këtu në semafor. Tentoj atje pasimin, bezvol pasimin në tërfushëm, por u vënua për t'ja pasuar Dardani. Laron Dendi lufton atje, por Stavros është më i sukseshëm. Dillon Smith tek Driloni, cili e sheko. Sa bukur atje. Driloni nuk e pranoj Stavrosi, cili ja pasoj topin Dino Butorcit. Asistim për Dinon, i cili bombardon, qëllon dhe e rikthen e përsin. Në fakt e kalon për her të par Trepçën e përsi prej 13-14, 2-3 prej ati timeoutit. Saksisht 3 minuta pa përfunduar çereku i parë. Në këto 3 minuta e 34 sekundat e kaluara pas timeoutit të Serhat Shehitit. Pra kemi një seri prej 12-3 të Trepçës, 2-3 të cilat i realizuan dhe bombarduan. Fantastik ishte sidomos ai pasimi i Drilon Hajrizit për Stavrosin, i cili pak së fundi u nga trua, nuk arriti ta kontrolon topin, me gjithate me qyk zori disi e qoj tek Dino Butorci, i cili nuk e qoj rastin, por bombardoj për treshe, e cila e kalon Trepçën për her të par në e përsi, ishte minimale, 14-13, saksisht në minutin e 7 të takimi, duke detyruar këte her rivalin e trajnerit Shehit të Trepçës, Dragan Radovićin përlen, që të kërkon aj timeout këteher. E tash barazot rezultati 14-14, sepse tavolina zyrtare nuk e kishte shënuar atë gjuajtje në lirë të Trepçës pak më partë të Waltersit. Laron Dendi, por mrekulia atje, lufton e lufton, nuk shënon, lufton dhe në fund, Triloni për Butorcin kundërsun. Rezultate pozicionot pea në mbrojtje. Stavros dhe Dendi,
Brandon Walters është atje. Driloni u sasthjesht e zgjellën këtë problem, por edhe një herë Stavros, edhe një herë Huç, këtë herë Dillon Smith, pa të dy raste për dy treshe të dyja të Huçën, AJ Walton deporton për mrekulli në asistim. Realizon Leron Dendi. Është ky fauli i dytë nëse zgaboj i Stavrosit, po. Në vijnë gjuajtjeve të lira, do të kemi Dendin. Kosh faul i Leron Dendit. Për 17 me 14. Dino Butoras mirë, atje e shrydzon në blokun Stavros edhe njëherë me arsenalin e ti të lëvizjeve mashtruese dhe rollingve, një prej tyve, po am nga AJ Walton të Dendi, Dendi të Brandon, i cili shënon sa shpejt për 1 minutë e 20 sekonda, një miniseri prej 5-0 e PS për të shkëputën në 19-14. Ishte një situatë në cilën kërkoj spjegimi, Stavros ankoj se nuk i ka dy faula, me gjithate aj faul i parë në fillim ishte i Stavrosit, lojtari me numër 18, e kishte shkaktuar, e kjo është i dyti, ndërsa parës për shkakt reagimit të Serhat Shehitit, të ndërshku me teknike, natyrisht topi tash është i Trepqës, 20-14, një seri e shpejt për 90 sekonda prej 6-0, kthehet ajo përsia, Stavros lufton atje, nuk shënon me Waltersin, topi për AJ Waltonin, Dardani lanson dhe bombardon, 9-0 përgjigjet në atë 12-3-shin e Trepqës me një seri për 9-0, fauli Leron Dendit do të jetë. Edhe njëherë për mrekullia tje dribling mes të dy qendrave. Drilon Hajrizi ishtë lojtari i PS në dy edicionet e kaluara, gjatë aminia fatit kalimtar dimror u këthyë në Folen, qytetin ku urit, qytetin e lindjes dhe ku urit si basketbolist. Driloni pas një aventure të cilën e pati edhe në Prizren, edhe në Prishtin, pas taj në Japoni u këthyë në Kosovë. Dhe pas 7 viteve rikthehet në palestrën Minatorin, 23-15, 66 sekunda deri në fund çerekut të parë, fantastik. Çka spam në këtë çerek të parë, një miniseri për 9-2 në start, pastaj 12-3 e Trepqës, e cila kalojnë në epërsi, por me këtë miniseri për 9-0, të cilën parës e përmbyllit Dardani me atë treshen. Lojtari me numër 8, Burim Zekiqi i posa inkuadruar në loja tje duke luftuar me Leron Dendin, shka këtoj gabim personal. I vetmuar Beq Kovaci, kjo është pozitë e ti, këtë herë nuk qëllëm, por aty është AJ Walton, i cili e fiton në duelin me Dillon Smithin, në betej për top plus 7, për pejën, edhe 49 sekonda, edhe 10% dherën fund qereku të parë, Walton largot atje, blok i mirë i Brandon Waltersit, por shënën me qykë zorit, por e shtindi si Walton
për 25 me 16, e kjo është shepërësia më e lartë prej plus 9. O, për mrekulli, por ja të ronë Brandon Waltersi. Çfarë pasimi bukur ke i Stavrosit, me të vërtet, Dillon Smith është dashur që të shënon aty. Brandon Walters ka shkaktuar faul ndaj Stavrosit. Është ky fauli i dytë. Të dy qendrat kanë nga dy faula, edhe Brandon Walters edhe Stavros Tsiarakis. Do të kthehet Lis Shoshi, natyrisht reagon trajneri Dragan Radović. Të Rex nuk dëshiron që të shkakton edhe të tretin Brandon Walters, i cili po ka të lashe vazhdimisht me këto faullat e tij të shpesht dhe të shpejt ekspres, edhe në duelin të cilin e përcollëm së bashku në mesjavë para dy javëve kundër Ponte Prizrenit, kur për një çerek shkaktoi gabim në hapajon këto apo faull. Veç të shohim kush ka shkaktuar faull. Besh Kovaçi ka shkaktuar gabim personal, është fauli i parë i Besh Kovaçit. Bëhet gati për të inkuadruar në lojë veterani i Trepçës Besnik Azemi. Do të kemi përsëritje të rastit. Shalut atë rastin e faulit të Besh Kovaçit, lojtarit me numër 8. Se mundemi prej kamerës, ja. Edhe një herë. Po, konfirmohet për shkak të mbërthimit të lojtarit me të dy duart prapa, Besh Kovaçi ka shkaktuar faul ndaj Stavrosit, Stavros Tsiarakisit, i cili do t'i ketë dy gjuajtje të lira. Tash edhe parës 60% është i sakt nga vija gjuajtjeve të lira në këtë edicion. Sonte 100% i sakt, vazhdon Stavros me efikasitetin e ti, 3-3 është nga vija gjuajtjeve të lira. Trepça sonte i ka realizuar të gjitha gjuajtjet e lira. Nuk i ra shumë sysh këtë herë Stavrosit, 4-4 largohet edhe ai, sikur se Brandon Smith nuk rrezikon. 5-5 nga vija gjuajtjeve të lira. Trepça 6 sekunda e vjedh këtë top, 25 me 18 në anën tjetër tentim. Opala! Valdrin Haxhiu e bën këtë Joralhern. Bone e la Valdrinin, tunxha tjetër dhe natën e mirë ki. Valdrini e ka dorën e butë, buzzer beater, si po ka qef kjo rinia jonë me thonë, apo shënimi me siren. Në qintën e fundit të sekundës, është njëri të cilit nuk i dridhët dora, kapiteni Trepçës Valdrini, dhe me këto 5 pik të shpejt ato dy gjuajtje të lira të Stavrosit dhe këte treshe me një miniseri në 15 sekundat e fundit, afrohet rezultatin në 25 me 21 rezultati final i çereku të parë. Pra, tek peja lojtarët më efikas, kemi me 9 pik dhe 4 kërcime Brandon Waltersin, me 6 pik është Dardan Berisha, pra 100% i sakt nga vija gjuajtjeve të lira 3-3 dhe një treshe Dardanit. Dardani i cili ishte fantastik, pra 50% e efikasitetit për 3 pik, s'ka provuas njërë për 2 pik. Lëron Dendi ka 5 pik, 2 kërcime dhe një asistim. Vetëm 3 topa të humbur të PES në qerekun e parë dhe vetëm 3 topa po ashtu të humbur të Trepçës, tregon se sa të koncentruar maksimalisht efikas nga vija gjuajtjeve të lira. 6-6 është Trepça. Të dyja skuadrat po luajnë me efikasitet fantastik nga penalet. 5-5 peja, 6-6 Trepça të pagabueshëm. Jemi duke pa klasikën e basketbolit kosovar, adhurues të basketbolit në natyrisht adresën e vërtetë të basketbolit në vendin tonë Artmoshën dhe Klan Kosova, ku transmetohet derbi i çdo të dielës nga ora 17 me rikthimin e futbolit kosovar, i cili tashetutje do të fillon nga ora 15,
do të kemi nga dy derbi më të mirë të futbolit dhe basketbolit një pas një, pra nga djelja arshme. Së pari nga ora 15 futbolin dhe nga ora 17 nga fushat e blerta do të bartëmi në palestra, ku pranvera është super, super, super nxet, ju kam thonë edhe në fillim, lugë janë punt, kur në histori të basketbolit kosovar kësi situate nuk kemi parë, s'pa ku jo sa e mbaj unë men, edhe kësi situate s'kemi as në rejon. Lis Shoshi tani lufton atje me Burimin, por nuk po e japin topin në thellësi Burimit, të Anton Beçkovaçi, atje shtremnohet duke gjuajtur Beça, por u pase nuk do të arrin. Opa, sa bukur, sa thjesht Driloni e huq me gjithatë e herën e dytë, lufton e huq edhe një herë lëron dëndje kap topin. Veshje fantastike në Karagash, AJ Walton depërton për 27-21, pikët e para i realizon AJ Waltoni. Driloni luan me Besnik Kazemin, tani dy ish bashkëlojtarët në reprezentacion, Driloni dhe Lisi, tentim për 3 pikë, s'ka shënim. Beça tek Dardani, i cili e realizon dyshën e parë. Tentimi i parë për 2 pikë, Isak Beçkovaçi asiston. Dardani shënon për 29-21. Një miniseri prej 4-0. Me njëherë reagon Serhat Shehiti me timeout. Natyrisht nuk dëshiron të lejon shkëputjen e PS me njëherë në start të qereku të dytë. Trepsha në duelin për bol PS sonte ka hy pas disfatës nga vlaznimin në Minatori dhe largimit fundorit me përvojtë e jashtëzakonshme Ivan Kolevicit. Në këte sfit zektarët pra pomundon të i rikthen fitoreve dhe të ikin zonës ku rezikon të luajnë për dy dytin vit radhazin në play-out, apo ndoshtë edhe të bin krejt nga Superliga sikur se që po rezikon edhe Sigal Prishtina, e cila aktualisht është e fundit në tabel, me një pik më pak se sa vllaznimi, cili mbrëm, vazhdoj serinë e befasive, fitoreve të befasishme duke në poshtur edhe një kandidat për titull si vjet Golden Eagle Ullin, edhe aktualisht është në pozitën e 7 duke lënë në pozitën e fundit Sigal Prishtinën, pra Trepsha dhe Sigal Prishtina rezikojnë dy ndër skuadrat më të trofeshme të basketbolit tonë, largimin nga elita, do të shofim se qka do të ndodhë. Kanë betur edhe 2 gjiro, pas kësaj, AJ Walton tenton të avjev të top, foul i AJ Waltonit, ndaj Drilon Hajrizit. Bloki Besnik Kazemit, është fauli Beçkovaçit, shtyrje për t'ju shmangur këti blokut. Bloki Besnikut për Drilonin, i cili e këthen tek Burim Zekiqi, i cili depërton anësh tek Valdrini, edhe 3 sekunda, Valdrini, 2 presje, 4 sekunda, pa përfundu Sulmi, e bën edhe njëherë Valdrin Haxhiu, me treshe, e afron rezultatin në 29-24. Lëron dëndi Gabon atje, thotë se ishte i fauluar, se ishte i tërhequr për dore. Dino Butorac organizon sulmin e zehtarve të shohim atje. Burim Zekiqi vetmuar atje, askush nuk po e shë. Burimi e ka dorën e but prej asaj pozite, por këteher nuk e vrejtjen në kanë nanën e djath. Dardani pozit
të cilën ai nuk e lëshon. Kuqja e parë Dardanit për 2 pikë sonte. Atje ndoshta ishte edhe foul ndaj Waltonit, mirë po referat Heston në anën tjetër. Dino Butorac e mbyll, atje vin fundore Lisi për mrekulli në thellësi tek Besniku. E pa se si e mbledhi mbrojtjen Dardani nga prapa, tentoi t'ia vjedh topin Besnik Azemit. Do të kemi rikthimin e dy lojtarëve të peshës startuese, Waltersit dhe Grapcit. Largohen Beça, Beshkovaçi dhe Dendi, Luron Dendi. Tani e kemi peshën startuese të pesë në parket. Burim Zekiçi, topi hynë e del. Këtë herë nuk pat fat, u këthyë drejve në duartë të Dardanit. Lisi, lëvizje ti mashtruese me tabel, ndalët në mënyrë të palejuar. Lis Shoshi me të vërtet është shumë e papërshtatshëm. Lisi është vështirë të luhet të mbrojtja ndaj ti. Përveç 7 lartësisë, Lisit a e ka një arsenal të tërë të fintave, të lëvizjeve mashtruese. Me lojën e ti përngjan shumë në ish mega yllin kroat, cili luajti edhe në Chicago Bulls, Toni Kukoçin, edhe pse ishte majtak edhe 5 cm më i shkurt se Lisi, por me konstitucionin fizik, me fizikusin e ti, mënyrën e lojës së ti, Lisi përngjan shumë. 31-24. Vazhdon efikasiteti i 100% nga vija gjuajtjeve të lira të këpeja. Besnik Azemi për Starvës Tuciarakisin, i cili kthehet e bon blokun për Valdrinin. Besnik Azemi lufton atje nën tabel me Lisin. I ka 10 cm më pak si Lisi, por këte her triumfon për të rëthënime 26. Roni, kjo është pozitë e Ronit, largë është atje Driloni, por nuk po gjuam për treshe. Mbrojtje e mirë, ndihmon atje shpejt, Lisi vazhdon të jetë 100% i sakt për treshe, prej rikthimit të ti. Në ndeshje me Pontën ishte 3-3, sonte 2-2 për treshe. Snajperisti pa gabueshëm. 34-26 plus 8 sërish për Pen. Dino Butorac për mrekulli thjesht bukur gjen zgjidhjen për këtë situatë. AJ Walton i vetmuan Ron Grapci, Lanson nuk qëllon, por Walton e përmirëson dhe shënon. 36-28 plus 8, e përsia më e lartë, e PS ishte 9 pikë, foul është ky i AJ Waltonit, op, pala, Driloni atje të kamera jonë për paksa. Nuk e mori me vete, shpëtoj këtë herë, ja Driloni në aksion, dalët me foul, hop, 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 dhe në vinë e gjuajtjeve të lira, Driloni, realizon, vazhdon efikasiteti i 100%. 7-7 është Trepça nga vija gjuajtjeve të lira sonte, 7-7 edhe Pea. Asnjë, e i rashëm sysh. Kuqja e parë e gjithë lojtarëve, qoftë Peas apo Trepçës, 8-7 Trepça. Efikasitet gati maksimal nga penalet. Foul është ky Besnik Azemit, u pa atje, e humbi beten për pozit. Përshëndetje natyrisht. Lisi është një lojtare më simpatik në ligë, definitivisht. Ska lojtar që manë mëria, po hidhrot në Lisin. Një prej figurave më pozitive në basketbolin tonë. Opala, atje ja kthej një topi i këthyër për Dardanin. Lufton Driloni e kap këtë top kundër sulmi shpejt. Për mrekulli, asistan për Stavrosin, i cili e ngulit për 36-31. AJ Walton, çfarë ritmi, çfarë loje, çfarë treshe e Dardanit për 39-31, e kthe në plus 8.
Me vërtet është kënaqësi sonte me qenë në Karagaz. Drilioni e Huçi këtë do të ishte fantastike, po të shënonte basketbol fenomenal sonte. Besnik Azemi e pengon AJ Waltonin, topi do të jetë për Pejën, edhe 16 sekunda për sulmin e Pejanve. Edhe njëherë AJ Walton bukur atje depërton në brendi. Ja dë bon topin Azemi. Drilioni krijon përparësi ndaj Vardrin Hajxhiut, atje kërkon faul. E vjedh topin, se vjedh topin, Ron Grapci nga prapa, ndrimi lojtarve, do të kthehet në loj Dillon Smith. Plus 10 është e përsia më e lartë e Pejanve. Kthehet në lojë Dillon Smith, bloki Tucia Rakisit për Dillon Smithin. Opa, në anën tjetër, në qintën e fundit të sekundës, këtëherë nuk o Valdrini, por është Dino. 3-3 sonte, Trepqa i pati nga këto situata, afron rezultatin në 41 me 34, 7 pik është kjo treshja 4 të Trepqës nga 10 tentime, tentimi Lisit, fantastik është Lis Shoshi, treshja e tretë sonte, as njëherë prej rikëthimit të ti pas gati 2 viteve, nuk ka huqër për 3 pik, Lisi fantastik. 44 me 34, kthehet plus 10-shi. Serhat Shehiti, trajneri i Trepqës. Tepër temperament, gati sasinin fushat je me i rehë lojtarët e vetë për mbrojtjen jo të mirë të cilën po e bojnë. Lisi, lëvizje mashtruese e ti, faul është poshtë, po po. Fauli Besnikut, me të vërtet, këto e në ato fintat e Lis Shoshit të cilë a i bënë, shikoni të ashtë cilë shën topin poshtë dhe kërkon kontaktin. Është vështirë të mbrohët Lisi, do tjetë rivënje e topit, fauli është e poshtë. Eji Walton blok për te. Një kriskros shpejt nga Lisi për Beqën. Dardani ka merituar pushimi. Beqa lufton, nuk shënon, por Brandon Walters e përmirëson. Plus 12, e përsia më e lartë në minutin e 17 të ndeshjes për Pejën. Deporton deri në thellësi, por ja të rënë Brandon Walters i drilonit kundër sulmi shpejt në anën tjetër. AJ Walton tek Beqa, i cili e shpëton këtë top. Ron Grapci thot ka dalje e bura, të ndalim të të qëtësojmë situatën. AJ Walton, Valdrini blokatje për AJ Waltonin, i cili nuk shënon. Brandon Walters tentoj përmirësimin, por nuk arin. Dhe Dillon Smith për Drilonin, i cili e këthen të Dino, nuk shënon. Lis Shoshi më i lartin në kërcim. 46 me 34, çfarë ritmi supersonik sonte në këtë duel. Me të vërtet, do tjetë kjo një pranverë nxehtë e basketbolit kosovar. Bëhet gati për të rikthyer në lojë Burim Zekiçi. Smith dhe Walton. Smith për Drilonin, i cili bombardon me treshe. Për 46 me 37 e ullë nën dy shifrore e përsin e PS, thash e përsia më e lartë ishte plus 12, dërsa Lisi është fantastik. Sonte 3-3-she, 3-3-she i patë edhe kundër Pontes, 100% i sakt prej rikëthimit të ti, nga lëndimi pas gati 2 viteve, Lis Shoshi, sonte a i dhe Brandon Walters kanë nga 11 pik 2 lëtarët me pik 2 shifrore, por Lisi është fenomenal. Asë një kuqe për 30 via gjuetjeve të lira, e pati vetëm një tentim për 2 pik të cilin e kishte huqur.
11 pikë, 3 kërcime, 1 asistim, 1 top i vjedhur dhe vetëm 1 top i humbur i Alis Shoshit, dërsa Brandon Walters është edhe i mirë edhe në kërcime, 11 pikë, 6 kërcime. Të ndëgjojmë çka thot treneri Shehit. Tre kotët! Ajo që ka kërkoj treneri i Shehit nga lojtarët e ti, është që të dyfishojnë AJ Waltonin dhe tentojnë t'ja vjedhin topin, pasi Dardani aktualisht nuk është në lojt dhe nuk kanë se kujt t'ja pasojnë topin për treshe, edhe pse e ka në lojt Beshkovaçin dhe Aron Grabcin. Në gjithatë, me largimin e Lis Shoshit dhe Dardanit, dy snajperistave më të rrezikshëm pejon, Burim Zekiçi do të bën pra atje dy fishimin. Kjo është ajo që kërkoj treneri Shehit, por zgjidhja erdhi në form të Brandon Waltersit. 13 pik, asistim në thellësi shumë thjesht. Smith për 3 pik, Lanson nuk qëllon, Grabci. Thjesht e spastron këtë situatë Roni. Edhe 11 sekonda për sulmin e Pejës. Beçkovaçi depërton në thellësi tek Brandoni për Laron Dendin. Tak, tak. Mat me 3 akte. 50 me 37 e përsia më e lartë. Plus 13. Edhe 1 minutë 10 sekonda deri në fund. Stavros për Burim Zekiçin, i cili mbetet i shkurtër. AJ Walton e kap këtë top. Shkon në kundër sulm, por ndalet në mënyrë të palijuar nga Burim Zekiçi. Nëse zgaboj, është ky fauli i dytë i Burimit. Dy faula i ka Burimi, dy faula i ka Stavros, dhe tre faula i ka Besnik Azemi. Walton kërkon që të vendosët atje Laron Dendi, sa thjesht në vertikalje dhe me njëherë pasimi në thellësi në kosh. Tri herë sonte e kanë bërë këtë lojtarët e PES, 52 me 37 plus 15 e përsia më e lartë. Driloni me Beçën, tre fishot atje Driloni, një lojtar i lirë, Valdrini këtë herë nuk shënon, Brandon Walters dominon në kosh, ndaj Stavrosit e merë këtë kërcim. AJ Walton thot largohuni. Walters lufton, Roni e përmirëson. AJ Walton i ka dhe 4 sekonda, gabim në hapa nga AJ Walton, po, s'ka arsye të hidhërohet. AJ Walton e kapi topin, më spari e bëri hapin, pasta e lëshoj topin. Për herë të parë sonte, treneri Radovish e inkuadron Valtrimin. Valtrim Kastrati, 211 cm, djaloshi cili luan në pozitën e qendrës. Driloni për Stavrosin, i cili ndalet në mënyrë të palejuar. Edhe njerë të shofim Driloni në thelsi atje. Në vine gjuajtjeve të lira Stavros Tuciarakis e i pagabuashëm sonte. 5-5 nga via gjuajtjeve të lira është Stavros. 9 pik të ti, 3 kërcime, 1 asistim dhe 1 top të vjedhur. 6-6 i pagabuashëm tash në këte kampionat. Stavros pati një efikasitet prej 60%, 49 tentime, 29 qëllime, po sonte është 100% i sakt. 52 me 39 plus 13 ulet për të pushuar, një peshë paksa më e shkurtër tani e Trepçës me pressing për Dardanin në thellësi. Beça tenton dhe pjesa e parë përfundon 52 me 39
një çerek i dytë fantastik, sidomos kur bëhet fjalë për lojën e Lis Shoshit, i cili bombardoi për 3 pikë, ndërsa ati u bashkua me shënimet e ti në thelësi edhe Brandon Waltersi. Një efikasitet i larti PS prej gati 40%, nga 13 tentime 5 treshe të realizuara, 100% janë të sakë për një pik nga via gjuajtjeve të lira, lojtarët e PS, të cilë patën edhe 25 kërcime dhe 15 asistime, 57% efikasiteti për 2 pik nga loja, 15 pik shra nga 26 tentime, në përgjësi nga loja, qoftë për 2 apo 3 pik, 51% të efikasitetit PS, efikasitet jarë zakonisht i lartë, nga ona tjetër, 90% i efikasitetit nga via gjuajtjeve të lira e Trepqës, nga 10 tentime 9 gjuajtje të lira, për treshe, po ashtu 6 treshe nga 16 tentime, mirë po për 2 piksha, pra janë, është ai elementi ku po qalon Trepqa nga 17 tentime, kanë vetëm 6-2 piksha dhe këtu ishte më e mirë Peja, dhe kjo është edhe arsyeja pse është kjo e përsi prej 13 pikve. Saj për këtë kërcimeve, dominimi i PS i pa diskutueshëm me tre lojtarët Leron Dendin, Lis Shoshin dhe Brandon Waltersin, dukshëm më të mirë, 25-16 në kërcime, gati 9 kërcime më tepër, jo gati, po saksisht 9 kërcime më tepër, edhe në asistime, 5 asistime më tepër i ka Peja, e përsia maksimale cilës gjatë pjesës së parë ishte plus 15. Adhuruës të basketbolit, duhet thënë se të Trepqa i kemi dy lojtarë me pik dy shifrore, Dino Butora, që ka 11 pik, prej tyre 3 treshe nga 6 tentime, 11 pik 3 kërcime, një asistim nga Butora, dhe 10 pik i ka Stavros, qendra e cila ka realizuar 6-6 gjuajtje të lira, nga ana tjetër, kosha shënuesit më të mirë kemi 3 lojtarë me pik dy shifrore, Brandon Walters, ofër double-double-it, 15 pik, 7 kërcime, po ashtu Dardan Berisha me 13 pik, 3-3 nga via gjuajtjeve të lira, tani 2 treshe nga 4 tentime, dhe natyrisht kusht tjetër veçse Lis Shoshi, 100% i sakt për 3 pik dhe nga via gjuajtjeve të lira, me 11 pik, 3 kërcime, 1 asistim dhe një top të vjedhur, Lisi është në mesin e tre lojtarve më të sukseshëm të PS në pjesën e parë. Ishte një 20 minutë fantastik në Karagaç, Peja 52, Trepqa 39, pas një pushimi 7-8 minutësh, kthehemi sërish me pamje në palestrën e sporteve Karagaçi në Pejë.